Dhe britanikët gjithmonë janë munduar që nëpërmjet deteve të kontrollojnë komandojnë botën, po. Dhe tek e fundit fare duhet dim që si Amerika si Britania janë dy ishuj. Janë dy ishuj, Britania është ishulli i vogël, Amerika është një ishull më i madh, por janë fuqi detare. Ndërsa Rusia, edhe sipas koncepteve gjeopolitike të Mackinderit, është ajo zemra e asaj që quhet zemra e tokës. Edhe po të shikojmë historinë, ka qenë kjo fuqia kontinentale, duke filluar që nga mongolët me Genghis Khanin, duke dalë te perandoritë e tjera që erdhën mbrapa, tek otomanët në një farë mënyrë që ishin edhe fuqi detare, por më pas me krimin e këtij tsardomit rus, me daljen e rusëve, ne kemi këtë fuqi kontinentale, e cila ka bërë vazhdimisht luftë me fuqin detare që ka qenë fuqia angleze që her pas here ka futur amerikanët. Tani ardhja e Trumpit është një tmerr i madh për atë deep state-in britanik, se britanikët çka ka Britania? Britania është një cop ishull, por është një cop ishull që dominon botën. Ne sot nga Kuala Lumpuri deri në Toronto flasim anglisht fal historisë së kolonializmit britanik. Ky televizioni juaj që quhet NTV apo Top Channel, që janë gjitha tregojnë atë impaktin e këtij imperializmi anglez mbi globin. Dhe unë duhet të dalloj me Dritanin, sepse unë duhet të them që në qoftë se Trumpi vjen në pushtet dhe bën atë që ka thënë, dhe do më thënë Trumpi është një izolacionist. Është një nuk e dim nëse mund ta krahasoj me presidentin James Monroe, se James Monroe ai që bëhet presidenti i SBS kur ai vjen në pushtet, ai jep këtë idenë doktrinës Monroe që thotë ne amerikanët duhet të përqendrohemi vetëm në Amerikë. Dhe ne më mos hym në Evropë dhe në të kundërt ne kërkojmë evropianëve që mos hyn në Amerikë. Nëse mund ta megjithëse kjo doktrina Monroe është por është ka kuptime të ndryshme, po nëse do përdorej konceptin e James Monroe, ndoshta mund ta krahasoja Trumpin me një farë Monroe, po çfarë do thotë që Trumpi jeti Monroe? Do thotë që ai do ta tërheqi Amerikën nga Evropa dhe Britania si një ishull i vogël që është nuk do të arri do të që të kontrollojmë kontinentin. Tani për ndryshe nga çfarë tha Dritani ku tha që rusët nuk kanë ambicie për ekspansion, unë daloj me Dritanin pse, nga që, okej, në këto momente ata nuk kanë ambicie, sepse nuk e kanë atë lloj fuqie, rusët nuk kanë plane që të pushtojnë Berlinin edhe Parisin, po në luftën e dytë botërore ata e pushtuan Berlinin. Dhe sigur mos ishte ndërhyrja urgjente amerikane në D-Day landing, ata do kishin shkuar në Paris, dhe Parisi do ishte s'kishte të bënde D-Day me ndalimin e forcave ruse. Po mirë, po është avancimi amerikanëve që ata që rusët i ndalojnë Berlin. Forcave ruse që mos të shkonin në Paris ishte vendimarrje e Stalinit direkt. Po pra, ishte vendimarrje e Stalinit ku ishte kërkoj, ishte adekuacioni i forcave. Jo, nuk është, është pra se palët ishin aleat në luftën kundër nazizmit. Po. Dhe normalisht në rast se kjo do të kalonte atë prishje kjo aleancë. Po. Dhe për të ruajtur aleancën e kësaj lufte, rusët kishin marrë përsipër që sa më shpejt të shkatarronin të zhdo. Po, aleanca bëhet me disë fuqive. Tani, aleanca bëhet me disë fuqive, se në qofë se në Francë do kishe regjimin Vichy, rusët do shkonin në Paris, që do hiqnin Vichyn. Jo, ajo ju la, jo, teritoret tila ju lanë Amerikanve, prandaj u bë dhe D-Day, dhe D-Day u bë shumë e vonë, D-Day u bë pasi rusët morën, kaluan Poloni. Pra u pa D-Day, çfarë është ditën se ata që po na dëgjojnë Descendey, pra dita kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës zbarkuan në Francë. Dani, një minut, të them edhe diçka për punën e ambicieve ruse. Kemi në fund të luftës së dytë botërore, kemi Rusinë që dominon më shumë se gjysmën e Evropës. Pra, nuk është se Rusia nuk ka patur ambicie për dominimin. Është marrëveshje. Është marrëveshje, kemi marrëveshjen e Potsdamit. Në marrëveshjen e Potsdamit, edhe Tjaltës, palët, jo, po kryesorisht Teheran. Po, e Potsdamit është në përfundimare që i Rusisë vendet evropiane të cilat u bën me boshti nazifashist dhe sulmuan Rusinë. Po. Pra nuk është tentativë. Shqipëria nuk e sulmoi Rusinë. Nuk ishte ambicie. Shqipëria është jashtë. Shqipëria është lënë jashtë. Edhe në Teheran, edhe në Potsdam, në gjitha. Shqipëria është lënë që të zgjedhë vetë. Dhe Shqipëria, për shkak të rrethanave, zgjodhi të bëjmë, sepse ishim pa bukë, dhe të vetmit që na dhanë bukë në atë kohë,
pa na vënë kushte, ishin rusët. Nërsa Amerikanët në prentonit në eplin buk, po në thoshin jo demokracia, jo partit, jo se në partit politike ishin gjitha kolaboracioniste në atë ko, në Republikën e Shqipërisë. Për këtë arsye ne zgjodhëm, po Shqipëria s'ka qenë pjesë e këtyre bisedime. Shqipëria nuk është përmendur asnjëherë, janë përmendur vendet e cilat u bën pjesë e Bosnjës së fashist. Dhe mos harrojmë që Shqipëria është i vetmi vend që në luftën e dytë botërore, pasi jemi në prag të 80 vjetorit të çlirimit, ushtrua i vetmi me forcat e veta. Asnjë këmb rusi, asnjë këmb amerikan nuk hyri në Republikën e Shqipërisë. Dhe jo vetëm kaq, u çoi forca edhe në Kosovë, edhe në Malzi për të ruajtur sepse marrëveshja e Jaltës dhe marrëveshja e Tiranës kryesisht e përcakton të qartësisht që ato vende të cilat, ata popi të cilët janë bërë palë me nazizmin, do të shpërngulen nga vendi tyre, siç ndodhi me Kaliningradin. Kishim Jugosllav apo kishim Dushan Mungoshën. Po, po, ne kishim Dushan Mungoshën, por ama me marrëveshjen e Tiranës duhej që Kosova, duke qenë se ngriti një divizion SS, duhet të shpërnguleshin nga aty dhe të çoheshin të iklin sërish Turqi. Futja e forcave të ushtrisë nacionale shërimtare shqiptare, të shtabit me vendim të shtabit të përgjithshëm dhe të Enverogjës në atë kohë në Kosovë bëri ndalimin e këtij sepse e quajti shlirimin me forcat e veta dhe nuk i la rusët të vinin sepse rusët erdhën në Beograd. Dhe duke futur forcat shqiptare nuk erdhën rusët në Kosovë dhe e ruajti Kosovën sot që themi është jona dhe është me shqiptar sepse nuk do kishte këmbë shqiptarin në Kosovë në rast se do të vinin rusët atje sepse do zbatonin marrëveshjen e Teheranit për të shpërngulur popullsit të cilat u bën pjesë me boshtin nazifashist. Kolaboracionistë. Po. Megjithatë dua të dal prapë te puna e Rusisë. E Rusisë dhe ndërhyrja e saj, besoj dritani e di atë që quhet Operation Unthinkable. Domethënë dhe duhet të tregoj obsesionin e britanikëve me Rusinë. Kemi marrëveshjen e Jaltës, të Potsdamit dhe të Teheranit, ku ata që quhen The Big Three, Roosevelti, me Churchillin, me Stalinin ndan botën. Por, edhe pse u bën këto marrëveshje, britanikët, në momentet që tanket ruse ishin në Berlin, kishin ndërtuar atë që njihet si operacioni i pa mendueshëm, unthinkable. Dhe këtë projekt, Churchilli ja prezanton Amerikanëve, projekti ishte që në momentet që tanket ruse ishin duke luftuar Hitlerin në Berlin, Amerikanët me britanikët të zbarkonin nga deti veriut dhe të pushtonin Moskën. Pra ideja ishte që ndërsa Stalini çliroi Evropën nga Hitleri, britanikët amerikanë të pushtonin Moskën. Pse? Dhe dalë sërisht me obsesionin e anglo-amerikanëve për të kontrolluar Evropën. Se du të kuptojmë diçka që kjo Evropë që ne jemi sot, ky realitet i këtyre shtet kombeve, duke dalë edhe tek Shqipëria, që e përmenda më herët që thashë u shpik nga britanikët, unë nuk jam kundër asaj që thotë dritani që shqiptarët kishin aspirata kombëtare, por ata nuk e bën dot Shqipërinë e Madhe, se s'kishin fuqi. Do të thonë kjo Shqipëri që u bë, apo Shqipëria e Shqipërisë së Madhe. Po, po ka Shqipëri etnike, jo Shqipëri etnike. Apo shim fal, apo katër vilajete. Insistoj që të qëndrojmë te Shqipëria etnike. Jo, dalim me terminin e kohës, nuk u bën katër vilajete, se kjo ishte ideja e nacionalizmit. Në 1912-ën, kur u shpall pavarësia, ishin të katër vilajetet brenda. Po pra, dhe lufta e parë ballkanike u shpall pasi deputetët shqiptar i bën presion parlamentit osman, i cili aprovoi autonominë e katër vilajeteve. Por arsyeja pse u bë kjo Shqipëri që jemi ne sot dhe u shpik nga britanikët, e përdor termin pse? Sepse janë britanikët ata që shpikën shumë nga shtetet që ne njohim sot, që nga Malajzia, që u shpik shumë vonë, nga Kanadaja, që e mori pavarësinë 1983-shin, nga Emiratet Arabe, ne jemi pak a shumë nën produkte të imperializmit britanik, apo anglo-amerikan, mund të quni më kodë. Dhe duhet të them këtë gjë që, edhe pse Rusia sot nuk ka ambicie, sepse nuk ka edhe fuqi, nuk ka edhe mbështetjen ideologjike që kishte Stalin gjatë luftës dytë botërore, sërish duhet ta shohim këtë konflikt që sot ndodh në Ukrainë si pjesë e atij konflikti të madh ndërmjet asaj fuqisë kontinentale të Makinderit, që profesorëzi, dhe fuqisë detare. Tani, dalim në rastin e Shqipërisë. Pse Shqipërisi është marrë pavarësia sot nga Amerikanët, nga SPAK-u, ku na burgosen me kryeministra, me presidentet tjere tjere? Sepse kjo të regu një fazë të avancuar të këti imperializmit anglo-amerikan, i cili kulminacionin e ti e arriti në vitin 2014 me grushtin e shtetit që bëri në Ukrainë kundër Janukovicit, dërsa një thyrje dhe një kapitulacion i Ukrainës, si do të thotë i NATO-s, i anglo-amerikanëve apo i britanikëve dhe amerikanëve, kjo do të jetë një pikë shumë e madhe historike thyrje e këtij boshtit
anglo-amerikan, i cili dominon historinë e planetit tonë që nga lufta e parë botërore, kur edhe ky realitet jonë Shqipëria u kthye, u shpik, u krijua, u kthye në një shtet kom ku në cilin ne jetojmë sot.